që kërka linë djali, ka ndruar 5 lavatrice. Pse se lavatrice ime është tërtitë në punë. Se ku nuk përdor lukë, do t'a ushqesh, po t'ashin nuk pranon më dhe t'a ushqin në hanë vetë me dorë. Do kisha dëshirë, asë gjë tjetër ushqim, se me ushqim do t'i përballoni me këto që marim. Një latë që robash kisha pa fund. Një lavatrice dhe një latë që robash, që unë nuk përballoj dot. Kush do po na ndjek në këto momente, biznesmen, qytetar, që mundet kontribuoj për ilaç rrobash dhe për një lavatrice, mendoj që për këtë familje nuk do të ja ndryshojmë jetën, dash problemet që siç e pat janë të shumta, po të paktën do të jepnim një ndihmë të parë për të nisur këtë vit vështirë. Është unë kam shumë vështirë që diet fjalët për ta ndjekur këtë kronikën. Pa kaluar pak sekonda nga ky apel, në redaksinë të Tonight Ilvatare mbërritën mesazhet e para të qytetarëve. Ofronin kontributin e tyre për familjen Hyseni. Lavatriçja që gjyshja e dy fëmijëve autike kërkonte në pikë të lotit, mbërriti në ambientet e radiotelevizionit Ora News mesditën e Sejntës. Bashkë me të, edhe sasi të konsiderueshme të hollash që teleshikuesit e emisionit ton ofruan me shumë bujari, pas rrëfimit të rënqethës të sheqeres. Për disa të bërit bamirësisë është një formë protagonizmi, ndërsa dhuruesit tan preferuan të mbeten anonim në zemërgjërsinë e tyre. Kjo është garancia për 5 vjet që janë këtu. Dhe gjatë emisionit kanë sill njerëzit edhe para. Shumë faleminderit dhe do me këto lek unë dua t'i hap një llogari djalit dhe vajzës. Sepse kanë ardhur për djalin dhe vajzën. Dhe një pjesë të mirë unë do ta blej hilaç. Unë këta njerëz, këta që personat që mua më kanë ofruar këtë ndihmë që jam i njerë për të rjetën, do t'i marrë në telefon, do t'i dërgoj një mesazh falenderimi që u bën të mundur për mua që të më vendë dorën në zemër, të më shikojnë, të më dinë hallin. Shumë faleminderit, nuk e di kam emocione, nuk e di. Por nuk do t'i harroj. Ne të Tonight Ilvatare e dim shumë mirë se punët që bëjmë nuk janë më shumë se një pikë ujë në oqean. Por ashtu si edhe thot shenjtoria Nën Tereza, në qoftë se një pikë ujë nuk është atje, oqeanit i mungon diçka. Sheqere Hyseni ti mungon të një lavatrice, që sot është në shtëpinë e saj. Paksimi i pikës ujit në oqeanin e halleve të këtij vendi, do të donim të ishte një mision i shtetit dhe i organizatave të shumta jo qeveritare.